se gjykata kushtetuese ka marrë tashmë një vendim për çështjen Skavica. Për më shumë informacione do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me gazetarin e Euronews Eksyla Shehu. Eksyla, të përshëndes. Çfarë u vendos për Skavicën mbas një mbledhje relativisht të gjatë, duket se gjykata kushtetuese ka vendosur apo jo? Përshëndetje Ilir, pas më shumë se 6 orësh diskutime në mbledhjen e sotme në seancën kushtuar Skavicës, gjykata kushtetuese një zëri ka vendosur urdhërimin e autoriteteve publike që të informohen banorët e zonës që preken nga hidrocentrali që do të ndërtohet në zonën e Skavicës. Gjykata kushtetuese ka konstatuar gjatë proceseve që ka shqyrtuar këtë çështje, e cila duhet të ndërsjellë nga dy shoqata në gjykatën kushtetuese dhe nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit, shkeljen e së drejtës për informim, për gjendjen e mjedisit dhe mbrojtjen e tij. Pikërisht e drejta për informim, për gjendjen e mjedisit dhe mbrojtjen e tij i garantohet qytetarëve dhe në këtë rast banorëve të asaj zone në nenin 56 të kushtetutës. Gjatë fazës së parë, që është ajo e fizibilitetit aktualisht për ndërtimin më pas në një fazë të dytë, nëse do të ndërtohet hidrocentrali i Skavicës, banorët e asaj zone u shkelur e drejta për informim për gjendjen e mjedisit dhe mbrojtjen e tij. Ndaj dhe gjykata kushtetuese me vendimin e sotëm urdhëron autoritetet publike që të riparojnë shkeljen e konstatuar që në këtë rast është informimi i banorëve që preken pikërisht nga ndërtimi i Skavicës dhe po ashtu detyrimin për marrjen parasysh në vijim nëse do të ketë një fazë të dytë pasi aktualisht është kontrata siç përmenda edhe më lart nga kompania amerikane Bechtel e cila krye studimin e fizibilitetit, nëse do të veprohet dhe gjatë kësaj faze të parë të fizibilitetit do duhet të merren dhe opinione dhe mendimet e banorëve të zonës, kjo gjë tani më detyrohet nga gjykata kushtetuese për kompaninë amerikane, nëse do të vijohet në fazën e dytë me ndërtimin, pikërisht ndërtimin e hecit të Skavicës, atëherë do të duhet që të merren parasysh rezultatet e procesit të informimit, pra opinionet dhe mendimet e banorëve të zonës. Nëse do të kalojmë në procesin e dytë, në fazën e dytë atë të ndërtimit të hecit të Skavicës, pasi siç njoftova tani më jemi në fazën e parë atë të studimit të fizibilitetit nga kompania amerikane Bechtel, ku tani më do të merren dhe opinionet e qytetarëve dhe banorëve të zonës që preken, tani më me vendim të gjykatës kushtetuese, atëherë kuvendi i Shqipërisë do duhet që të votoj një tjetër ligj në mënyrë që të ndërtohet heci i Skavicës. Është me dy faza pikërisht kjo çështje. Siç theksova më herët Ilir, kjo çështje është sjellë në gjykatën kushtetuese nga dy shoqata dhe Komiteti Shqiptar i Helsingit. Saktësisht shoqata kundërshtimi ndaj digës së Skavicës dhe shoqata tjetër për mbrojtjen e pronave dhe mjedisit të pellgut të Drinit të Zi. Sipas gjykatës kushtetuese dhe në sqarimin që na është bërë nga kryetaria e gjykatës kushtetuese në një takim që ne kemi pasur pak çaste më parë, është legjitimuar vetëm kërkesa e Komitetit Shqiptar të Helsingit për lirin ekonomike, ndërkohë sa i takon kërkesave të dy shoqatave që përmenda më lart, nuk janë legjitimuar sepse nuk kanë interes kushtetues. Po, Eksyla, ndërkohë disa minuta më parë ka përfunduar edhe mbledhja e kryesisë grupit të ri themelimit. Është vendosur për një tjetër organizim, 4 rajone, 4 koordinatorë, çfarë mund ta thuash diçka më shumë lidhje me këtë? E vërtet, Ilir, në fakt, gjatë ditës sot me ka patur një mbledhje, cila ka nisur rreth orës 13 në selinë e Partisë Demokratike nga grupimi i njohur si Rithemelimi, në drejtimin e sekretarit përgjithshëm të Rithemelimit Flamur Noka, është mbajtur mbledhja kryesisë, ku antarët e kryesisë janë njohur edhe me, le të themi, koordinatorët të cilët do të operojnë në 4 rajone. Në fund të vitit kaluar, Partia Demokratike apo Rithemelimi vendosën që në kuadër të organizimit të aksioneve politike përfshirë këtu dhe protestat, të organizoheshin në 4 rajone dhe ditën e sotme antarëve të kryesisë u është bërë me dije edhe emrat e 4 koordinatorëve që së bashku me sekretarin organizativ Ervin Minarolli do të organizojnë aksionet politike që do të ndërmarë në vimësi Rithemelimi. Bëhet me dije të paktën sipas burimeve se 4 koordinatorët të cilët do të marrin pjesë pikërisht në këto aksione politike të Rithemelimit do të jenë Gaspahia, Klevis Balliu, Aurel Bylukbashi dhe Arben Qeriako. Po, Eksyla, a mund të na shpjegosh diçka më shumë përsa i përket 4 koordinatorëve mbi aksionin e tyre politik? Çfarë do të thotë kjo?
Ende nuk është bërë i ditur se si do tjetë organizimi i tyre për sa i takon protestave, por të paktën nga komunikimet që unë kam patur, organizimi në 4 rajone i 4 koordinatorve ka të bëj me aksione apo qëndrimet të ndryshme që do të ketë rithemelimi gjatë javëve apo muajve në vijim. Përfshirë këtu edhe protestat, një element që shumë herë është diskutuar në media, se kur do të ketë protesta nga rithemelimi në bulevard, protesta ndoshta të një niveli më kombëtar, se sa protestat të cilat kemi parë çdo pasdite pran rrugës Mustafa Matohiti, të cilat janë edhe, le të themi, përkrase nga simpatizantë Zotit Berisha, i cili prej 30 dhjetorit ndodhet në masën e sigurisë arrest shtëpie. Nuk është bërë me dije ende i lirë sa i takon pozicionit apo punës që do të ketë secili, por të paktën deri më tani është organizimi i aksioneve të ndryshme që do të ndërmarë kjo forcë politike në opozitë, dhe konkretisht një prej tyre ka të bëjë me protestat. Po, a tha diçka më shumë në lidhje me atë që do të ndodhë në kuvend Zoti Noka mbas kësaj mbledhje eksiona? Këtë javë nuk do të ketë seancë parlamentare, duke qenë se është java e gjelbër, ndërkohë mbas kësaj jave pritet që shumë prej të përjashtuarve të rikthehen në seancë. U tha diçka më shumë në lidhje me aksionin opozitar brenda parlamentit? Të paktën në qëndrimet publike gjatë ditëve të fundit, opozita apo rithemelimi ka deklaruar se do ta vijojë aksionin parlamentar. Konkretisht deklaratën e Zotit Noka nuk kanë patur mundësi ta ndjek për shkak të angazhimit në gjykatën kushtetuese për vendimin sa i takon Skavicës, por ditë them të paktën gjatë ditëve të kaluara rithemelimi është shprehur se aksioni në parlament do ta vijojë, e këtë gjë edhe ditën e djeshme nga kryesia e kuvendit e ka bërë me dije dhe ka konfirmuar edhe Ervin Saljani që do të ketë të njëjtin qëndrim rithemelimi dhe deputetët brenda parlamentit me aksionin e tyre. Eksula, faleminderit shumë për gjitha informacionet.